çifutët e kishin thënë Ibn Abbasit, juve thotë kur hini namaz, ju shkon menja dika? Neve na shkon kamot, veç namaz nuk e të shkon. Apo, juve kur hini namaz, thotë, çifutët e kanë pyet, juve e shkon, thotë, po, shejtani është Hanzeb, e ka emrin njëni Hanzeb, një shejtan, i cili që këtë, që këtë detyrë ka, si të nish, Allahu Ekber, Pa çelësat ku më paska rënë, po shti këtë më kujtu. Që një javë jam tu i lyp, sa punë mi gjetë, a kupton? Të thonë që i kujtohen krejt përpara i dalë. Ky e ka emrin Hanzeb, si të vjen ai, veç ban vesvese, a kupton te veshi, edhe ti kujton sendet që i ki harru. E Ibn Abasi thonë juve, apo ju ndodhë, po, neve çifutëve, ki pa të muni, si të pimu në dëng, Kryem vëm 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 vëm, edhe hiç në, hup më në, hiç këtu kur më s'me ditë se jena këtë dunjo. Të koncentrum, tha e di valla se hajni te shpia djegt kur nuk ka hi. Çka ka me lip shejtoni te ju kurse imon s'kini nda. Çka me vedhë? E ki pa njënë e ki pas që kupton, ka shku me një diskotek që e djeg. E ku hinë ajnë, në bankë be vëlla. Ku ka? Për ata shejtoni ven te ai që ka imon, çka me ja grabit imonin? Për atë Ibni Kajimi thojke edhe hajni nuk hin çdokun. Hajni këtë dunjo nuk hin çdokun. Te qeveritarët, a mund me i... Jo, po thotë se këto më zonë. Te fukaraja e as te ky nuk i. Te qaj mesatari si unë dhe ti. E di pse i janë ti? Thot ky ma mlojnë lëndën këta. S'kan lidhje ky me qeveri, apo? Për këtë arsye hi te ti, ti vedh altan ba disën e darës. Me zi si ki bledhë që ato të bashkë që atë natë, e ku të hupësh pak ti, ato, kupton? Specialcat kur i shef, a kupton, në shpi kanë hi. Pse hinë aty? Për shkak se e kanë ma kollaj, ma lehtë. Ka thonë Ibn Kajimi, për ata te imanlia, te i sinqerti i madh, e zor e ka shejtani m'u avit. Për shkak se djeget kollaj, kupton, shkrumohet. Te ai që i zaif që s'ka iman, as te ai s'lip. Te ai imanlishtja, kupton? Që çalon n'imon, te qaj hi ma shumë, ma shpesh paraqitet shejtani.